Këto janë bukuritë natyrore që mund të shihoni nëse do të udhëtoni në rrugën që lidh Bulqizën me Librazhdin. Aksi gati 47 km i gjatë, nga ura e Çerenecit në Zgosht, tashmë ka përfunduar plotësisht, lajmëroi kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale ku ndau këto pamje. Kreu i qeverisë thotë se segmenti i përfunduar Zgosht ura e Çerenecit është një tjetër investim i rëndësishëm në infrastrukturën rrugore, jo vetëm pasi lidh zonat malore të Librazhdit me Dibrën, duke lehtësuar ndjeshëm jetën e banorëve dhe duke i dhënë frymë zhvillimit lokal. Kjo ndërhyrje është projektuar të sjellë një ndikim direkt pozitiv në zhvillimin ekonomik, bujqësor e turistik në zonë, por edhe më gjerë në Shqipërinë lindore. Rruga e rehabilituar krijon lehtësi për lëvizjen e turistëve në Shtim, drejt parkut Shebenik Jablanic në Librazhd dhe zonat kulturore, natyrore e historike në qarkun e Dibrës. Me planin për hapjen e një pike kufitare të re në urën e Bushtricës, për ndërtimin e së cilës po punojnë si Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, pjesë e korridorit 8, do të jetë e mundur që banorët e të gjitha zonave që kalojnë në segmentin Zgosht ure e Çerenecit të lëvizin më shpejt.